Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Betëm duke përdorur gjethet të këti fruti, ju dhe të kuroni këto së mundje. Kurma të shishme dhe egzotike, kanë diçka magjike, që shkonë për te kënaqësis së shqisave tona të shijesë. Krasë shijës të hurmat janë një pastori më vete në aspekt vlera shëndecore. Po ashtu si fruti edhe gjethet e hurmave mbartin një pushtet të fuqishëm, plot vlera kurative për zemrën, kockat dhe qarkullimin e gjakut. Si pas studimeve, qaj gjetheve të hurmave përmban një numër të lartë përfitimesh dhe vlerash, Së pari ky lëngë përmbandje të herë më shumë vitaminë C, se qajrat e tjerë bimor, përveç vitamin C, gjetet e hurmave janë shumë të pasura me antioksidant, aminoacide dhe shumë vitaminat të tjera. Flavonoidët e këqaj i gjetheve të hurmave, ndimon për ullin e tensionit të gjakut dhe për mirëson qarkullimin e ti. Kjo i atribojt sa si së madhe të antioksidantëve që pastrojnë gjakun dhe e në ti. Si të përgatisni, qajnë e gjethetve të hurmave në shtëpi. Vendosë një qajnikur në zjarë dhe hidhni një fil me uj. Pas i uj të marrë valë, hidhni një lukë qajnë me gjethet të thata hurme. Zjeni për djetë dhe në 15 minuta. Kohë një qajnë dhe servireni të ngrot që aja të marrë një shie të kombinuar, mes të ëmblës dhe të thatës, vetëm kurftohet. Në gjithë rast, ju mund të shtoni mjaltë si pas preferences. Qajnë mund të apini regullisht dhe më shpesh akoma në stinën e birozave, kur sistemi imunitar ka nevoj për ndim të përpalet me gripin dhe tëftohurën. Gjetet e hurmave ka në aftësin të përmirësojnë shëndetin e styve, nga dalsojnë plaken, parandalojnë disa së mundje dhe përmjërsojnë tretjen. Gjithashtu ato forcojnë sistemin imunitar, ulin kolesterolin, rrisin metabolismin, forcojnë kockat, rrisin aftësit mendore, ulin tensionin e gjakut dhe përmjërsojnë paracitin e lukurës, për më tepër lëngu i gjetheve të hurmave, përshpejton shërimin e trupit, humbi në pesh dhe lufton inflamacionin. Studimet të shumëta kanë treguar se lëngu i gjetheve të hurmave, për mbandjet e rëmë shumë vitamin C, tanina, flavonoid, rutin, kolin dhe aminoacide. Lëngu i gjetheve të hurmës forcon zemrën, flavonoide që gjende në këtë lëngë ullin tensionin e lartë të gjakut dhe zbuzdin barën e rënd të stresit në zemër. Gjetet e hurmave ka naftësin të përmjërsojnë shëndetin e syve, nga dalsojnë plakjen, parandalojnë disa së mundi dhe përmjërsojnë tretjen. Gjithashtu ato forconë sistemin imunitar, ullin kolesterolin, rrisin metabolizmin, forconë kockat, rrisin aftësit mendore, ullin tensionin e gjakut dhe përmjërstojnë paracitin e lukurës. Për më tepër, lëngu i gjetheve të hurmave, përshpejton shërimin e trupit, humbi në pesh, lufton inflamacionin dhe rrit, qarkullimin e gjakut. Lëngu i gjetheve të hurmave nuk përmban kafein dhe ka një shie bimore të athët. Aftëstit mirë bërse të gjetheve, ndikoj në rritin e metabolismit, pal vitaminave dhe mineraleve që ato përmbajnë. Vitamina C të gjethet e hurmave, dimon në prodhimin e qelizave të bardat të gjakut, ato mbrojnë organizmin nga toksinat, bakteret, virozat dhe forcojnë fuqin imunitare. Lëngu i gjetetve të hurmave, dimon në rënjë në pesh, a i është i pasur me flavonoid, anti-allergjik, Ky lëng pakson gjastat e shfaqjes së alergjive apo inflamacionit. Njësoj sikur fruti, gjetet janë të pastura me fibër, që ndihmon shumë për tretjen e duhur të ushqimit. Fibra vjen në ndihmë edhe në sekretimin e lëngjeve tretëse dhe të gastritit. Si të përgatisni lëngun e gjetheve të hurmës në shtëpi? Zdini një filxhan me ujë, hidhni një lugë çaj me gjethe të thata hurme. Zdjeni për 10 dhe në 15 minuta. Kulorni dhe servireni të ngrot. Qaj arrin të marrë një shiet të kombinuar me së të ëmblës dhe të ahtës, betëm kurftojt. Në gjdo rast një mund të shtoni mjaltë, si pas preferences. Këto janë përfitime të mahniqme të vetë frutit të hurmës. Hurmat të cilin shumë përfitime shëndetsore. Ato ndimojnë për të reduktuar anemin, hipertensionin kolesterolin, diaren e të tjerë. Në aspektin shëndetësor dhe ushqyës, hurmat konsiderohen si frutat më të shëndetshme në planet. Ky frut tretet shpejt dhe ju mban të ngopur. Ato janë të pastura me fibra natyrore, të cilat janë parsore në funksionimin e duhur të zorëve. Sheqeri natural që posedon hurma është alternative mirë kundër konsumit të sheqerit të zakonshëm. Ky frut është shumë efektiv në trajtimin e anemis, hipertensionit, kolesterolit, sëmundjeve të tjera, madje dhe kancerit. Personat anemik duhet të hanë sa më shumë të jetë e mundur, sepse janë një burim i shkëllqyër i hekurit. Rekomandohet gjatë pubertetit dhe të këgrat shtatë zëna. Përveç kësaj, Hurma ma ndikon në ullin e kolesterolit dhe forcon në zemrën. Ato ndalojnë edhe diaren, pasi që janë të pastura me kalium. Konsumi regu i hurmave, regulon funksionin e zorëve. Kjo ndimon që ushqimi të tretet shpejt dhe let, ndërsa të pritsa të largohet nga trupi. Fruta ushqyës dhe, dhe të pastura me energji që kanë vlera laksative dhe diuretike kurmat janë gjithashtu të pasura me kripra minerale dhe veçanërisht me kalium, se për ruajti e lëngjeve në qelisa. Shquen për stasin e lartë të vitaminës së, veçanërisht të këfrutat shumë të pjekura. Kura jo është e pa pjekur, është e pasur me tanin, i cila jep një shjet e idhët. Në fund të procesit të pjekjes, tanina së vogëllojt, dërsa sheqerna të rriten, duke i dhënë hurmës shien e saj tipike. Të gjitha këto përfitime mund të jenë të dobishme për ata që vuajnë nga anemia, të shkëlqyeshme kundër kolesterolit. Hurmat mbrojnë zemrën tonë dhe ndihmojnë në zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare, të pasura me antioksidant, fibra dhe minerale, ato parandalojnë arterosklerozën koronare dhe ndërlikimet që lidhen me të. Përveç kësaj, flavonoidit të quajtur astragalin që përmban, redukton presionin e gjakut dhe ndimon ata të cilët vuajnë nga hipertensioni. Kjo do të thotë të kesh një zemër të shëndechme. Hurmat janë gjithashtu një miki që muar për ata që vuajnë nga kaps ose koliti. Në fakt, ato ndimojnë në regullimin e funksioneve të zorëve, Përmbajtja e lartë e fibrave e bën atë një ilaç të jashtëzakonshëm kundër kapsllëkut dhe mbajtjes së ujit. Në fakt, fibrat janë të çmuara për të rivendosur florën e zorrëve dhe për të ndihmuar në ruajtjen e një mikrobiomi të shëndetshëm. Kundër kapsllëkut, nëse vuani nga kapsllëku ose mbajtja e ujit, rekomandohet të merrni një, një hurmë në mëngjes kur trupi është i panueshëm. Në këtë rast preferoj të pjekur, pa fara ose lëkur. Nëse vuani nga koliti, hurma duhet të konsumohet në mëngjes, por duhet të jetë pak e pa pjekur. Duke ju në bashkën gjitur vetive të shumë të shëndetsorë që përmbajnë hurmat, duhet një ure dhe se falë për bërzve të saj, me konsumimin e saj, mbrojmë sistemin imunitar. Pra një e vitaminë C siguron mbrojtën e sistemit imunitar, dhe rritë prodhimin e qelizave të barda të gjakut, të cilat janë linja kryesore mbrojtjës të trupit, kondër mikrobeve, viruseve dhe infekcione virale dhe toksinat. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e pat videon ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënur që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.